të gjithë e lagja në mënyrë tjetër. Dhe mënyra se si një artist nikon me mesajin e ti, thot, leta marri fokusin të lagja, si ka ndryshuar lagja, si ka ndryshuar komuniteti. Sepse janë përfshirë 10 artist. Një votus, dhe aty pas taj kupton që të ndikohet, dikush nuk mund të ndikohet, ose mund të marrim danën e kundër. Po të shohim, po të shohim për shembull personazhet publik vitet e fundit, janë edhe përfaqësuesit e medias, le të themi, figurat publike me video nëpër studio televizive i kanë përcaktuar qëndrimet e tyre. Shikoj, unë mendoj që nuk ka pasur kohë më të keqe se sa tani për shkak të rrjeteve sociale, është një perceptimi im për figurat publike. Kur ti çdo gjë që nxjerr do krijoj efekte negative, do krijoj sharje, do krijoj këto mbeti. Për mua kjo është momenti më i keq i mundshëm. Dhe një nga gjërat që unë mund t'i thosha në këtë rast Erion Velia, ti thosha, a je i sigurt që këta u të bëjnë mirë apo do të bëjnë keq? Se ndoshta kjo urrejtja e njerëzve, le të themi urrejtja në thonjza apo mosdashje personazheve publik, apo u bën këta, këta janë këtu, ne jemi këtu, mund të sjellë edhe një efekt të kundërt të dëgjuar. Kurse për këtë jam 100% e sigurt që kjo është diçka e sponsorizuar në Shqipëri. Kjo nuk është një gjë që vjen e vullnetshme, që çdo njëri të vjen në publik. Kjo është sulmi mbi njerëzit publik. Është ajo që sponsorizuar, ka vite që sponsorizohet, ka vite. Ka vite për të thënë, nëse e dëgjoni me vëmendje e kapi. Është sponsorizuar mlefi publik. Ka vite spontan. Ka vite që mlefi publik dhe media janë të sponsorizuara për të folur kundër tyre që të bëhet fjala.